Pra saksisht këta kanë dashtë që mos bëhet ligji, që të mos ketë përfshirje të kuvendit në dialog, që të shkoj thaqit vetë, që të bëhet një marveshje e keqe, s'ka rëndësi që Kosova dëmtohet, me rëndësi është që i kanë dalë fjallët profetit tyre, profetit këti sekti politik që është VV-ja. Pse është ma i keqë një proces negociator nëse ka transparencë ma shumë? Pse është ma i keqë një proces negociator nëse për të ka me vendosë kuvendi? Pse është ma i keqë një proces negociator nëse tha që ka me në krejt takimet ku ka me qenë, ka me pas praneshëm edhe delegacionin shtetëror dhe nuk ka me mujt me marë vendime pa miratimin e këti delegacioni? Pse është ma i keqë një proces negociator nëse ka me ju nënshtru në fund referendumit? Pra pse qenë ka ma i keqë procesi negociator me këtë legjë se sa pa këtë legjë? Sepse po, me mujt me nalë thaqin, cilin e kemi bakshesh prej partnerit ju i tash LDK-s, me mujt me nalë thaqin, i shkon ideale, dhe do të kishim nalë. Dhe sot, nëse e keni një plan që shme nalë thaqin, na jemi pro. Problemi është që në mes asaj, që s'po mundemi me nalë thaqin, dhe asaj, që me shku me bo procesin matë mirë dhe me e pas nën kontrol ku vendi procesin, normalisht që ne zgjedhim këtë dytën. Ju keni zgjedhë me vajtu, sepse s'pëmoni me bo tjetër sen, vazhdoni me vajtu, por për PSD-n është e rëndësishme procesin me dali mirë.